Përshëndetje edhe një herë për gjithë shikuesit e Kosova Today, rikthehemi në pjesën e fundit kësaj pjesë. Këtë pjesë do t'ja kushtojmë shëndetit dhe do të flasim për rëndësinë dhe të jetuarit shëndetshëm në një lidhje direkte me doktorin apo mjekun popullor Irfan Gjeci, i cili vjen me një teori interesante se si ti shërojmë plot sëmundje në formë natyrale. Përshëndetje zotri Gjeci, faleminderit, është shumë kënaqësi që t'ju kemi në Kosova Today. Ju përshëndet dhe ju faleminderit për emisionin kaq të bukur që ju realizoni. Faleminderit shumë, faleminderit që jemi ne. Atëre, shumë tema për të folur, për mbase në këtë kohë që jetojmë dhe marrim të informacione, mbase dhe shumë të trishta dhe për gjithë familjarët e secili prej neve, sepse pak të në këtë kohë për jetojmë, që s'ka familje pa një rast kanceri, dhe duhet mbase të rrisim edhe sensibilizimin, por edhe të mësojmë edhe alternativat të tjera, që kryesisht janë ato bimore dhe popullore mbi trajtimin e kësaj sëmundje. Po. Po cilat janë mbase edhe kurat që i duhet i paraprim që të mbajmë një shëndet plot? Kuptohet se ushqimet e shpejta dhe ushqimet e yndyrna, ushqimet të cilat janë të konservuara, janë ushqime që të cilat janë të dëmshme. Ushqimet më të freska janë ato më të mira që ne duhet konsumojmë. Por, gjithsesi, ne duhet të ndjekim një dietë ushqimore e cila nuk duhet të përdorë shumë yndyrna. Duhet heqim dorë për të gjithë ata që janë të prekur nga sëmundjet e vështira, duhet të heqim dorë nga qumshi, nga djathi, nga mishi, të gjithmona i konservuari, salami, buka e bardhë, makarona, të gjitha janë gazmus, duke ditë përse një pjesë e mishrave në vinë nga Argentina, nga Brazili dhe të gjitha këto mishat që vinë në formë të ngrira që ne mundet i marim kudo, në dje edhe në përpasude, to janë të dëmë që përshëndetin tonë për arsye se janë të ngopëra me nitrate dhe me konservus. To për një dëmë të matë në organismin tonë. Qumshtin e marim nga vendi unë, pse të ishmangimi qumshtit dhe djathrave? Atëhere kuptohet ka edhe një teori tjetër për arsye se qumshi dhe djathi janë ato të cilat nxisin bakterit keqbërse, po njëkohësisht dhe nxisin dhe mykun e zorëve dhe ndi parazitët. Të treja këto i japin një problem të madh në trurin e dytë që është zora. Pra këtu përkeqësohet shëndeti jonë dhe ne nuk është se kemi një aktivitet fizik si që ka qenë më përpara që të punonim dhe e diqim të gjithë energjin që ne konsumonim, nërsa kohët e tanishme është shumë e vështirë për krijuar aktivitet fizik. Po, por falem për produktet që la do të eliminojmë. Por cilat janë ato? Falem për produktet që la do të eliminojmë që të jetojmë më shëndeshëm, por që la do të fusim në dietën tonë që të jetojmë më shëndeshëm, e të jemi më largë së mundjeve si kancere. Duke kuptuar se të gjitha llojet e çajrave janë antioksidantë të fuqishëm, ne do të mundohemi që në dietën tonë të përditshme, a ka mundësi që të azënsojmë dhe ujë me çajra të ndryshëm? Po kështu, duhet të ngrenë dhe ushqimet e stinës dhe ushqimet e freskët. Për të gjitha ta të janë të prekur, kuptohet, i duhet të përdorin vajnë e farës së lirit, vajnë e farës së gjimgomarit i pason, mëshkin, njëkosisht dhe vajnë e farës së zezë. Njëkosisht janë shumë dojtë qajra shëtjetës se do të bashkohen në kësaj djetë, një programi, për nërtof një program. Duhet të kuptojmë se edhe shumë a kërpullat e Tibetit të Himalajave në ndimojnë shumë që të bëjmë një dietë të mirë dhe ato tresin edhe që lizat kancerogjene dhe ato të mëriale. Pra, duhet që gjithë mëtojmë mësë miri që përdorimi i ushqimeve të freska, përdorimi i vajrave cilat janë nga farat, kuptohet farat të mira, farat të cilat janë të vërtetuara, se ato japin vaj të mirë i cili punon për të furnizuar që lizën me energji dhe me oksigen dhe ato nuk lejojnë që lizat të infektohen dhe të kthehen në tumorialet dhe kancerogjene. Ndihmojnë dhe që lizat
disa nga qelizat i ato të kthehen në normalitet. Po. Po kështu kemi edhe teorinë e Budvigut, është një shkencëtare gjermane që ka shëruar me qindra njerëz nga kanceri i mëlçisë, i pankreasit, i stomakut dhe i zogëve. Po ashtu edhe nga kanceri i gjirit. Pra, duke u bazuar gjithmonë ke vaj i parave të lirit. Po, në fakt një nga komponentat kryesore për të mbajtur shëndetin mirë, padyshim është edhe pesha që shpesh paraqitet probleme dhe për njerëzit më pas krijon komplikime të ndryshme. Cila është e strategji që të humbasim 15 kg duke përdorur hurdhrën? Është problemi kryesor është mbajtja e peshës, nëse ne nuk kemi aktivitet fizik një dhe nuk do të konsumojmë çajra gjatë ditës dhe ushqimet e stinës, ne do të kemi mbi peshë dhe do të rrezikohemi. Atëherë ne na vjen në ndihmë dhe një kur shumë e thjeshtë. Kuri i tij do të jetë etik. Ne mund të marrim një gjysmë litri uthull molle, 0,5 litër. Ne mund të marrim një hudhre e cila ka 10-15 cm hudhre. Do ne do të agrim dhe do t'i bashkojmë bashkë në molle dhe për këtë ne do të bëjmë, do na nevojitet 4 shishe të tilla që t'i përgatisim dhe 4 kokudra, në secilën do të hedhim një kokudre. Do të grimcohet hudra ose do ta bëjmë me mikse dhe kështu që ne mund të fillojmë ta prolim atë çdo ditë. Që 3 herë në ditë nga 2 lugë gjelle por në gjysmë litri uji. Dhe kjo do të jetë një antioksidant i fuqishëm, por njëkohësisht nuk do të lejoj dhe fytyrë, se ne kemi dhe fenomenin e fytyrës së zorëve. Fenomeni fytyrës së zorëve, që kuptohet gjithmonë stomaku fuqishmeve të këqija. Por urthulla, duke qenë se është antioksidant e fuqishme, dhe hudhra gjithashtu, këto do na ndihmojnë shumë për të pasur një shëndet të mirë, dhe këto ndihmojnë duke në tretjen e kolesterolit, në pastrimin e endëve të gjakut, pastrojnë kryesisht veshkat, shikzën e urinës dhe do të na bëjnë të fuqishëm në trupin tonë. Dhe kjo do të na ndihmojë që ne mundet humbasim rreth 3 kg në muaj. Pra, duke ditur që hudhra është antioksidant i fuqishëm, ne mundet ta përdorim. Theksojmë edhe një herë për ta kuptuar qartë, një gjysmë litri hudhër ose 0,5 një dytaj litri. Vendoset një kokë hudhre në më së tëptohet. Për një ja përdoret një shishe gjysmë litri. Pra, duke marrë 3 herë në ditë nga 2 lupë su, lupë në gjellë, që mështë pasimon në gjellë. Dhe kjo ndihmon edhe në humbjen e peshës? Në një gjysmë litri ujë, kjo do të na ndihmojë shumë. Po, jo vetëm në humbjen e peshës, po dhe në pastrimin e kolesterolit dhe regullimin e punës së zemrës. Dhe duke hequr të dhjamin e bardhë. Kjo e rëndon këtë gjë. Prandaj, çdo person mund ta përdori. Zotri Gjeci, më herët na falet për qumshtin si një gjë, si një ushqim i dëmshëm, ndërsa këtu pak më poshtë shohim se qumshti i gomaricës përdoret për disa kura natyrore. Pse realisht është kjo që më ndryshe? Do të theksojmë një histori të vjetër. Historia e vjetër është se një perandor ishte i smurë dhe kërkoi shumë mjek nga çdo anë e botës. Dhe askush nuk e mori përsipër, por i thanë që diku në mal është një plak i vjetër i cili ndihmon të gjithë ata që shkojnë dhe kthehen të shtëpi. Dhe kështu vendosi për ta marrë atë prandë. Ai nuk pranoi, por pasi ata kërcënuan, ai tha, po unë do të vi me kushtin të kem disa gomarica me vete, por njëkohësisht duhet që të kem disa pela dhe disa dhimë. Dhe kështu veproj. Vitin e parë, duke i ofruar qumshin e perandorit, ai u përmirësua. Vitin e dytë dhe vitin e tretë kishte një shëndet të mirë si një djalë i ri. Dhe në rast perandori i tha, "Të lutem çfarë ke dhënë, se do të shpërblej mirë," tha, "por të lutem çfarë më ke dhënë." Dhe ai thotë, "Të kam dhënë qumshin e gomaricës sot, por më mirë mos ta dish." Që atëhere a i bëri një busë të madhe atë gomaricës, gomarit, dhe tha, dhe uri një litë, kush ke krajton gomerët, do të ndëshkohet në burë. Pra, duhet të theksoj, se qumshi gomaricës nuk ka yndyrna, por ka disa veti të cilat nuk gjenden në asë një loj qumsh, prandaj është një qumsh që përdoret edhe ata që kanë kolesterol të lartë, por edhe ata që kanë kancer. Pra,
Njëkohësisht me kolla e mirë, shqyta, që është blokimi shqytit, ky qumësht bërë një mrekulli. Pra, ne ke përdorë prej kosh. I matë ka qenë arsimtar dhe shëron dhe fëmijët në shkollë kur binte kolla e mirë rreth viteve 70-73. Kur dhe disa fëmijë kanë humbur jetën sepse nuk e përdorëshin, prindërit e tyre nuk pranonin të japin fëmijëve. Kështu që ky është i vërtetuar që ndihmon. Ne kemi ndihmuar shumë bebe të vogla nga 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj e më shumë, të cilët janë gjendur në përspitale dhe për 3-4 ditë pasi kanë filluar përdorimin e qumshit të gomaricës 3 herë në ditë nga një filxhan kafe, ata kanë lënë spitalin. Po, në fakt, faleminderit shumë edhe për të tregim që ndave me ne, faleminderit për gjitha këshillat shëndetësore, urojt kemi prapë edhe në një tjetër linë këtu në Kosova Today. Me gjithë të dhëmë shumë do të eksojmë se, po, ne kemi edhe një qaj që është qaj alpin, është qaj i një djatësisë. Një qaj i mrekullueshëm se nxjerr metalet e rënda nga trupi jashtë. Sot, pasi, ne kemi kaluar COVID-19 dhe mutacionet e COVID-19, të cilat mos bashkëqyrohen me kollë dhe tipeve disa herë të virusit në trupin tonë, po. Ky qaj është i mrekullueshëm sepse heq ansin, heq metalet e rënda nga trupi, siç arseniku, mërkuri, por njëkohësisht edhe plumbi i cili gjendet edhe në ambientin tonë, po. Në qërëhet nga automjetet, pra ky do të në ndimoj shumë, por punon shumë dhe për pastrim e shkave dhe të Të fshikës e zë urinës. Shumë falinderit për gjitha këto këshilla që ndave me shkues si tanë, do të presim gjithashtu në një moment tjetër, atërët në ndëruar shkues në faktu dhe pojapim fund transmitimit për ditën e sotme, takojemi bashkë të hënën, 12:30.